Përshëndetje dashurmiq, sot do jemi së bashku me Xhow. Besoj se të gjithë e njihni nga rrjetet sociale, keni parë video të tij, këngë të ndryshme, ku ndonjëra prej tyre do ju ketë ngelur në tru, sidomos kjo e fundit, verioria. Por gjithsesi, për të folur për këngët e tij, për Xhow në përgjithësi ta njohim kush është, me çfarë merret ky djalë, çfarë bën në jetën e përditshme dhe vështirësitë e tregut muzikor, kemi ftuar pikërisht Xhow. Përshëndetje dhe faleminderit që je këtu me ne. Zëvon që jam këtu me ju sot. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ju që pranove ftesën tonë. Për pjesën e muzikës, duhet ta nisim kështu në këtë mënyrë. Sa kohë ke që merresh me muzikë? Domethënë bëhet fjalë që është moshën 60 vjeç, kur në atë kohë ka pasur virale kënga Gjyra kuqe shumë i ngjan. Edhe që në atë kohë fillosha në shtëpi e kështu, e shifshin se kam një pasion, e kam një dhënën për muzikën. E kështu me kohën, deri moshën 12-13 vjeç ku kam filluar me freestyle me tekste vet, ku alo vazhdoi sot. Edhe ashtu me ritëm vazhdova e pashë si e kam një ecje. Edhe thash, po mundona arrimë të kujdojmë. Deri në momenti ku erdhi videoklipi i parë në nëntor, në 10 nëntor lejt klasin 2019. Edhe të i vazhdoj. Pra keni nisur që i vogël e themi që merresh me muzikë. Po këtë gjë mos e keni ndoshta edhe të trashëguar, keni persona në familje që këndojnë apo jeni ju i vetmi që dolat? Tash persona familje kam si, domethënë e kanë asnjë si Jack, po nuk as se kanë dhënë vetin me kënuën kënë kështu, me dhënë vetin jashtë domethënë në publik, por e kanë Jack edhe kanë Po, këndojnë të temë, po, është pak sa e trashëguar. Po përse i përket teksteve më that që i shkruanit vetë. Po, po, tekstit i bëj kajt vetë. Po, ku e gjenë frymëzimin për të bërë gjithë ato tekste? Ta shti kjo pyetje bën shumë raste, edhe frymëzimi është gjë momentale. Do të thonë, vjen një frymëzim, vjen një moment, ku do të jesh, nuk ka rëndësi vendi, nuk ka rëndësi. Thjesht vjen një gjë, unë direkt sa vjen ajo gjë, ajo si më të thonë. Në frymëzim, ndjesia e bëmit, e zhvilluimit, krijimit të këngës, direkt nxjerr telefonin dhe bëj tekstin edhe e përshtas me këngën. Po të ke rastisur për shembull ndonjëherë që ti ulesh edhe do të bësh një tekst për filan gjë apo nuk funksionon në këtë mënyrë? Ka pas raste ku jam ul me pikë synimin me bë, domethënë me kriju këngën dhe nuk vjen frymëzimi. Atëherë kur nuk vjen frymëzimi, më mirë ta lëm për zot tjetër se. Parësisht diçka momentale që ti të frymëzon diçka edhe ti. Po, gjithçka është momenti, çfarë thjesht si të vinë lirisht. Po aktualisht të kam parë që je më shumë i fokusuar te pjesa e rapit, kohët e fundit te pjesa e baladave. Po, kohët e fundit kam shku më shumë me balada se tash do të më ndjek edhe tregun, do të më pase kur rrohin nivelet e tregut. Edhe nuk do të më shku në bas, hajtë po bëjmë rapin. Do të më keni gjithë anshëm. Pra e të kjo pjesë më shumë komerciale të themi për të synuar dhe këto që ofron tregu më shumë. Po përsa i përket tregut muzikor në Shqipëri, cilat janë vështirësit që hasin artistet e rinj? Tash vështirësit janë se sot për sot është shumë e vështirë me hinë të regë muzikës, është një kapitalizm i modë dhe ta qojmë shtu. Edhe tash dhëtë me dhënë më të mirën, dhëtë me pas nivele, dhëtë me thënë që tjetëri me pas si sa i jaftë tje. Atëherë vinë edhe interesat tjera, si si i konë personët, artistat, dhe nivelin që ta shifë se e ki marë një hovë. Po, a mjafton vetëm talenti për të bërë pjesë e tregut muzikor? Talenti normal që duhet, po talent nuk, sa du mik të kesh, sa du lek të kesh, sa du ashtu, po talent nuk ke, ku shkon si një ditë dhe të bish. Qohesh sa qohesh e bjen. Por sot për sot përkrahja është shumë e vështirë, shumë. Shtetja duhet me dhonë me standarte normale. E qartë. Po përsa i përket artistave të rinj, në përgjithësi, le të themi artistët e vjetër, old school, a i mbështesin artistët e rinj? Rastin konkret, po e marrë si shembull vetin. Atëherë gjithë se cili ka atë vetën, por unë jam fillimet e mija. Lidhje kam pas, edhe kam përsëri, kam prap, kam marrëdhënie të mira. Gjithë se si e përshëndes edhe Marini, you know. I dhe një përshëndetje, është shumë djali mirë. Tashtë nuk kam pas, në duke thonë kam pas, ma shumë kam pas për i rrethit, për njëzve që i mështesin, për njëzve që i kam dasha mirë, njëz... Edhe kështu, duke thonë ta shohim me kohëm si si... Me kohëm. Si si vazhdojmë. Po familja jote, në momentin që ti ju tregove që duhet mirësh me pjesën e rapit, le të themi, çfarë menduan të mbështetën në këtë gjë? Atëherë, normal, se fillimisht familja është ajo, gjithmonë me Zotin. Familja është ajo që më shtet, edhe më kanë dhënë hobi normal gjithmonë, nuk më kanë ulë, domethënë që më thonë jo, mos u merr me këtë, mos e bëj. Gjithmonë më kanë dashur që çat vin mua me e bë. A kuptoj që mos më met peng. Pra kanë qenë mbështetës. Mbështetës don kuin. Gjë që thonë se qartë. Po për sa i përket kalojmë pak edhe te pjesa e artistëve, siç e përmendëm më parë, që nuk është se mbështesin shumë, janë të rrallë ato që i mbështesin. Në rastin konkret, le të themi, përmendët përshëndetëm dhe Marinin pak më parë. Ka pas ndonjë artist tjetër i cili ju ka mbështetur? Më thonë drejtën si në fillimet e mija që jam, jo. Dhe tani jo.
Dhe tani nuk ka pas artiste që më kanë mbështetur se edhe ato doin me di, doin me pas se sa është niveli I personit që më mbështet. Doin me di ato kurrohin standardet. A mendon se është edhe kjo frika e konkurrencës? Edhe kjo bën pjesë shumë. Bile se harum të përmendim, edhe kjo frika e konkurrencës mos po e mbështes, edhe po ma kalon. Edhe kjo është një arsye e shumta. E gjartë. Po, ke ndonjë artist të preferuar shqiptar ose të huaj? Tashi si thash, kam pas edhe kontakte me krejtë, I kam poaj, njofin, njoj, edhe të huaj dhe njoj normal se s'ke halpo në gjuhë. Po, mirë ndonjë njëri që të pëlqen shumë në punën që bën? Që të duket tash, me vërte I aftë në punën që bën? Tash mund themi që unë I kam po, po që am përshtatet edhe që kam po se e kam pëlqimin më të madhë është punë e dridhit, pjesa Marini. E qartë. Ka pru një stil tjetër, ka pru një stil ndryshe. Ka sjell një frymë të re letë. Unë mu më përshtatet edhe e shof se më tërhek. A mendojnë që në tregu muzikor shqiptar ka artist të cilët nuk janë të aftë, le themi, ose nuk janë që nuk I bëjmë vetë tekstet, nuk duhet të jenë aty ku janë. Kuptoj që thu, dhe me thonë, gjithë kush e meriton, atë sa mund jep, gjithë kush e meriton me marë. Atë sa jep, e meriton me marë. Tash, ka dhe për atyni që e kanë marë famen një mënyrë si, një mënyrë përkrahit ma dhe ju ka ardhe dhe kanë marë famen, por gjithë kush e ka atë vetën, mund takon me shikju për gjonat dhe me thonë që I baj vetë. Gjithë kujtë ja uroj, sa më të miren. E qartë. Po, përsa I përket projekteve tua, flasim pak për ty dhe projektet e tua. Qfar, ku e shikon vetën në të ardhmen? Tash, mendimin e Zotit, me sa jena të dhonë, që do më normal, mund nimi edhe paguhet dikush, se s'ka hopa dollë. Tash, mendimin e Zotit të shorë nëse sa më shumë tjapë të arrim aty ku du. Do me thonë të arrim aty ku dëshirej edhe të anë I vetin ku jam më mirë. E qartë. Tani në muaj të vijim, le të themi, do kemi ndonjë projekt të rinj aty? Po, tani e kam proces edhe videoklipin, ka nga quhet Strix, ka edhe pak kohë me dalë, nuk kam caktuar datë, por shumë shpejt kam për ta caktuar edhe datën. Ne besoj dhe jemi të parë që do e marrin vesh. Normal, ndjetë e punë. Sot ke përgatitur ndonjë gjë për ne? E kam përgatit një super tekst, është teksti jemi më I bukur, do të thonë që I mund të tërhek më shumë, që pëlqen më shumë, kur dush. E vëmë një muzikë edhe e shofim. Okej, në regull. Le të vendosim muzikën. Ta vendosun apo të vendosisht ti? Okej. Vendos ti edhe unë e shofim tekst. Yeah. Ti e drit tillit, si me para për qillit. Kur jam me ty afër, më shtohen rima drillit. E me të poku shty, token e drilli. Britë të zët me shku, unë e kopi e lidhi. Flok të shri me sytë e bukur edhe të polake. Trupin kuku bërë si fluter, po jo delikate. Oshte ego nuk ja pritën direkt në ukape. Nëse do me marrë me rolla, ajo të qënë me kote. Ej ti, baby, nalu pak. Rolla o e jemja se po kom marak. Usa, crazy, lujt e ti për pak. Fendi linë e shkur, të po kallesh flak. Shien, koko, viktoria sekret. Brune, choko, lene mu se vet. Menen, loku, ku me det. Kajt e kompletume, amu kur po t'vin mend. Kesh I e ndryshe prej tjerave o bella. Madi melodine dhe kur me mprek tella. Ta di të rezin, prandej temen ta e qella. Leni flok të drejta e jo mo me krella. Okej. Ishte lak pare, në le pak fjallë. Kjo është teksti që kam kote fundi që ka jetë vegi shumë. Jo, kjo është dëgjuar, është bërë me vërte në rrjete sociale viral. Po, përthejmë e bëjtë I viralitet, po. Po, ku dëgjuat soundi pa fund, njërës të cilët e përdori në videot të tyre, është bërë shumë virale. Po, kjo është një version tjetër, le të themi. Kemi ishur atë pjesën e verioreve, por pas ju gjelë hatëri, vajzave të tyre, një nga veriu. Të më dhe tjera për tjera, se A, okej, do më thonë, ke këmë të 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 Këto do kemi mundësi të shikojmë në një moment, të dëgjojmë në një moment të dy. Po, s'është problem. Pa tjetër, unë të falenderoj shumë që ishe sot me ne, por më tepër që duhet të ftoj faktin që ke ardhur ekskluzivisht për ne nga Franca. Të falenderoj. Falenderoj dyush që isha pjesë e misionit tuaj. Dhe ju uroj rrugëtim sa më të mirë. Faleminderit. Faleminderit.